Do t'i ka dhënë femrës vetëm fjalën, se po t'i kishtë dhënë dhe forcën. Nuk e di se që... Mos t'i dishtë për para, thua. Nuk e di akord. Po pse? Nuk e di, dhe më thënë... Janë më impulsive, thua, gratë. Janë. Unë mendoj që meshkujt, kur kanë pushtet dhe pasuri, janë më të menaxhueshëm, janë më të thjeshtë se sa femra. Femra është shumë e rrezikshme në momentin që merr pushtet dhe merr pasuri. Për kë? Për gratë të tjera apo për... Për të gjithë. Për të gjithë. Për të gjithë në përgjithësi. Do më thënë, janë shprej edhe të vjetra. Do më thënë, dhe unë mendoj që jo, dhe jo rastësisht, sot liderat më të shumët në botë në të gjitha fushat, qoftë edhe të modës, të kulinarisë, të politikës, për shembull, po marë pasionin tim, arkitektura. Pa. Në 17 arkitektët më të famshëm të botës, 16 janë meshkuj, vetëm njëra është grua. Se mendon që ndodhë? Jo, vetëm nga janë më lidera, janë më, domethënë, nëse marrim në aspektin e inteligjencës, mendoj që janë më të afsene. Ose më gjakfto dhe e menaxhojnë situatën, domethënë, pra i kontrollojnë impulsin e tyre. Këtu thuaj që në këtë rast është gabim studimi. Sepse studimi thotë që gratë janë ato që e kontrollojnë më mirë impulsin e tyre. Unë them, është shumë personal.